Elementor. Jo si Antonella Berishës. Bravo. Është beslënë, sepse ajo, gjithdo gjë që vesh, e prolon me duart e saj. Faleminderit. Gati, gati, e mbani mend atë Penelopen që i qep gjërat vetë, urime me të vërtetë, sepse brendi jota shumë. Shumë faleminderit. Si quhet brendi edhe një herë? Ela Baj Antonella Berisha. Ela Baj Antonella Berisha, strisha e Berisha, kam qep të them. Ela ke shqipe. Shqiptarve, Manush, e dinti. Jo, dukso, për përgëzimin tona, bëre gjëra për çuna, sepse ke klientin numër 1, klientin numër 0, jam para ti. Dhe klientin minus 1, minus 1 është Gracia. Unë du lek. 0, 0, pa lek. Nga ne do 3 skele. Vazhdo me të jenë, mështë e dhe. Jo, një bazë mund të jabim e vlani dhe. Bëjshë ka. Dhe gjo, shqipe, e lapë këtë. A ka burra shqipe, ma sjaro për fundimisht për shqiptarët këtë sot. Sepse unë nuk e di parajgjukohem shumë, jo ti do burë këshu, jo ti e do me rë, jo burra kanë malësi. Më falë. Atër, unë jam rritur, jam të mbaron, unë jam rritur nga një babë shumë autoritarë, me thënë drejtën, dhe përveç kësaj e kam parë gjithmonë duke ndimuar mamin. Pavarësi se ka qenë autoritarë, kam pas shoqëri, pastaj ka qenë burë grua, pastaj ka qenë babë nënë. Dhe, si që kam parë ata të dy, unë e dua burën me tre rë, si baba im, autoritar. Në momentin atër, babi tim nuk ka që nevoja që a i të fliste, që shqipe mos e bëjkte. Babi im qifte vetë me sy, që nuk e mirë. Po ti, a jesi mami jot? Po të pa dikush me sy, a pushon ti? Më falë, po. Dhe unë kam përgjitje se ti në bitës më shumë, po të pa me nga ti. Përgjitje, te përgjitje, te përgjitje. Ej, le të filloj pjesa e dytë, nga nuk e di, nga jo që ti tregove, ma një të shumë e urtë, shumë e qetë. Ok, është tipi qetë, normalisht është me qetë se mua, po është. O shqipe, o shqipe. Juseni si një djallë potencial me cilë si mund kishtë një raport? Po, Juseni është pa. Pyte pak që farë një djallë, jo, një sekund, jo, Juseni është një djallë shumë i mirë, mua më ka përqyër këte pjesa që u largove nga emisioni, vetëm atë më falë një sekund më bërë dhe porrimo, se nga martove këtu, jo. Po, pëse atësarë është gjithmonë kur bëhet fjallë për dashuri? Po, më sikletosnim. Se të përqenë, jam bërë indjerë. Hajde, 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 h